Dhe ti ju shpjegoj se si me bleje një coin prej fillimi, si duhet të investikuar në websajtin që duhet shqyqu, edhe gjitha këtu, edhe si me gjetë një coin të vlefshëm që ju me investu në atë coin. Une gjithë më shkoj kjo, dhe që shko dhe zonë njerëzë e kanë shumë të mirë kjo websajti edhe ko informacionet e ture që mu më në vitën, pra ndaj unë e zgjede dhe mund coin market cap. Ko dhe websajti tjera në gjashme, por gjithë mund e zgjede këto. Tri sene që duhet me shqyqu e gjithë mund i keni këto. Trending i bjen ato që vërtet janë duke shkuar me përqindje të mëdhaja. E kje biggest gainers që i bjen gjitha ato që kanë fitu ma tepër përqindje, kanë shkuar shumë lartë. Dhe recent added këtu që kanë shtu ma para. Shumë here gjithmonë shkojnë në trending edhe shkojnë në recent added, po nuk shkojnë në big gainers. Why? Pse për shembull? Sepse këtu vetëm e kanë arrit kulmin e madh, mund në vitet një coin i freskët që ndoshta nuk ka shumë që ka dol dhe që është i ulët, që un kur ta blej e blej me një çmim të vëlitshëm, ndërsa ai e presa ai ditë rritet, edhe pas që rritet një mos saktune, unë e tërhiku atë coin, do më unë i tërhiku parot nga ai coin. Pra ndaj gjithë më shkoj e gjej me diso 0, kam dëshirë të gjej këtu me shumë 0 që është, edhe pse ju duket juve ndoshta absurde, po ato janë shumë të vlefshme. Shamu shkoj more, edhe gjithë më shkoj e gjej këtu koina që është. Për shamë për momente kjo është 20, 21, thëmë vërtitë nuk është keq, pra ndaj mund të ablejmë këtë. Kemi edhe këtë little tsuki inu, është edhe një tjetër dëmonë që mundim ne me. Por, para që ta bëj blerin, unë i përduri disa metoda që me shqyqu kë kjo kojini a është e falso, e falsifikuar, apo është, dhe me thonë, a është mashtrus, apo është original. Një kojnë që mundesh dhe me thonë mi të rekë parot prej aty. Pastaj do të lidhna, do të tregoj dhe mund hap basobi si me blejat nga Trust Wallet. Spori dhe mund do të me shqyqu e dy sende. Shko të këvepsojt i tyne, shko të websajti që ata kanë, kërko për charts. Ki nevojë domethënë këtu se më shqiu se a ka shitje dhe blerje të atij kuini. Nëse nuk ka, atëherë kjo mbetet pak e vështirë të besohet domethënë kjo. Në krohen e djathtë e ka dhe chart këtë neve na në vitet. Shkojmë drejt për drejt te kjo. Kjo është ai websajti domethënë POOCIN .app. Nëse shkoni këtu, mundi me shkruaj edhe emrin e asoj token edhe pastaj me kërkuat, do të thonë sipas me kërkuat coin. Okej, shkruajmë poshtë. Për momentin është duke bërë load. Doja bëjmë edhe një refresh, veç më intereson do të thonë që vërtet e shatu. Tregon pra vërsisht se so ka shkuar kjo, ka shkuar shumë mirë 411 me 1% ishte mesa posh onë të më thonë përqindje maramense për momentin se shenë 703.29. Po edhe keni këtë tjetër në shamut që është 123% për momentin duke shku. Dhe më thonë është shumë mirë duke shku edhe nuk kemë nevoj na të vënohëm edhe shumë se dëshurim dim se si të investujmë vërtet në to. Okej, shkujmë edhe angri. Këtë e kishëm ma para, shkojmë tek websajti dytë, sepse kjo si duket për momentin nuk e shfoq këtu, ka diçka probleme apo gjëra tjera. Edhe këtu do e shqyqojmë, gjithmonë shkoni në menu dhe shqyqoni mos e keni atë. Intro token, mundin edhe me lexu, kuptuat, është mirë edhe të lexuen këtu, gjitha sa përket këti coini, pastaj nëse mendon që ja vlen, do më honë ato, atëre edhe investoni, që ku keni edhe qartë. Edhe nëse shkruajmë këtu kjo tani do hopet live e keni edhe ja këtu do më sell ka shitje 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 keni blerje buy do më thonë që kam blej tregon pravërsisht në USD se so kam blej edhe në Ethereum do më thonë so kushtojnë këtu e gjitha tjera në momentin që ka blerje dhe shitja, ato tregon që transakcionet janë me sukses. Mundi edhe me shequr nëse klikoni në transakcion ju dërgon tek websajti e kallëzon a kryi transakcioni me sukses. Për shembull, nëse sell ta zëm kët, po shkruajmë te transakcioni dhe shequjmë se a ka pas problem apo ka qenë me sukses. Si shihni domon out in e bie që domethënë të kanë blerë, kanë shit, kanë blerë, kanë shit, transferi që kanë bërë gjëra të tjera. Ktu tregon pavarësisht sa kushton kjo
në Ethereum, balanci edhe token, dhe më thonë, para fërsisht kërë i ka të rjek, so ka kushtu 285.79. Blerja, unë e tani do e kyqi për mes një software i telefonin, edhe do shqyqym, dhe më thonë, me bleje prej fillimi. Një të rjek e dhe më thonë, sot e kam bo, por do shqyqym të e blim këtë kojen. Vërtet e kam kriju edhe një vidë ma para, sa për këtë blerjes për mes Trustball, tash për më kujtuat, se me duha ta kryoj një video prej fillimi që spjegoj hambas hopi dhe mund si bëtë kjo, por mënyra është shumë e thjesht, gjithmonë para që të përdorni dhe më thonë ndrimin apo swap që i vjen kjo, gjithmonë duhet të hapni këtë Trust Wallet, që kjo është e gatshme edhe lenet hopën kështu në background. Pastaj ju duhet me shku shambull edhe tek coini, në këtë rast do shkoj CoinMarketCap, edhe mund është me kërku shambull emre kujinit, këtë ras po flas për shambull do të kërkujmë për këtë Little Tsuki. Ok, Little, edhe e kemi besoj se shkrujmë Tsuki, e kemi këtu. Ok, pas taj për momentin se që shenit dhe mund është 122, më falin se vetëm konektimi se kam po dhe vërtetën po kërkoj në kajt shofim e kështu, shkojmë në screen, konektohemi, presim të më vetëm dhe ta konektojmë telefonin ton, edhe telefonin është konektu me sukses. Tash shkojmë tek coini. Ok, shkojmë të telefoni kështu, kësi ras, shkojmë të coini. Këtë coini e kemë këtu. Spori dhe me thonë gjithmonë shkojë të kopjuhet kontrota. Në momentin që kopjuhet kontrota, do të shqyqujmë këtu poshtë se me qka mund të bëjmë swap këto, apo me ndruëm. Për momentin duhet përdojë dhe me thonë Uniswap. Pra ndaj në vend që CoinMarketCap, në vend PancakeSwap, mundi me përdojnë këtë përshamë Uniswap, sepse për momentin, këllë e coini, dhe më thonë, është vetëm këtë mund shme po. Uniswap normal mund shme përdojnë në shumicën rosteve me Ethereum, por edhe nuk duhe blej atë, vetëm duhe shpegoj dhe mund si se bëhet kjo. Shkujmë tek Uniswap, ok.org, kërkojmë për atë, e gjejmë, launch app, pas taj vim dhe më drejtu, si që shenë e kemi të porin nga Ethereum, nëse na një nuk e keni këtu, atëre shamull, nuk e besoj që nuk e BNB, nuk e supporton, besoj, BNB, ose do e shkrujmë shamull, Binance, BUSD e supporton, ABUSD, okay. Fani se kam folur vërtit, po në realitet këtu nuk më ka shkuar së telefoni fore, vetëm se e posh. Okay. Po që si mënyre du më thonë shkon, spori ta zëm shkon të kjo, kopjuhet linku, kjo është ai linku kontrotës, si të klikoni copy të shfoqe këtu, dhe më thonë, një të mënyrë muni, edhe pastaj ju shkoni shumica këtyne mund shme përdur në PancakeSwap, por e keni edhe Uniswap, shamot që mund shme përdur një të nku. PancakeSwap është me njuhur nga këtu, shumica këtyne dhe më thonë në përdurim, edhe pastaj vetëm fillon e bënë swap, shamull nëse shkojnë në PancakeSwap për momentin, edhe keqa nevojitë të gjithë mund, normal shpeshere vije kësisu i shfoqet, edhe keni e keni këtu lartë shamull connect wall, që ka nevojitë të është ta konektujmë në këtë wall, spori shamull me trust pullet që ne kemi, që kemi kryua, edhe thot connection, edhe aprovoni. Pas aprovimit konektimit, kjo
është konektuar domethënë me sukses, siç e sheni, shndruhet drejt drejt, tregon so B&B e ke gjithë ato. Edhe ju nëse dëshironi pe B&B me blej një coin krejt tjetër, atëherë mundi me zgjidhë dhe vetëm kaloni linkun apo këtë kontratën që kopjoni të coinit. Në momentin që kopjoni ju shfoqet edhe pastaj vetëm shkoni me procesin e pagesës. Mboni mend se me kë slippage tolerance që është kjo këtu vetëm në 12% është mirë sa ma pak me bo, sepse nëse e bëni me pak, atëherë paguni me pak fees apo gjatë transakcioni dhe më thonë parot që i paguni për kryen e këti transakcioni nuk është shumë edhe shumë ashtu e modhe, por varsirë se so blinë një kojina mundet me konë dhe përqindja. Prandaj, mirë është me përvu e gjithë mund shkone këtu në settings, keni dhe më thonë këtë rotën këtu që është exchange edhe settings, nëse shtypë matë edhe vije edhe e kje dy loj dhe më thonë që do t'i shqeqosh këtu. Njona është settings për global, edhe tjetra është dhe më thonë swap and liquidity. Tani me shkue me 0.1%, 0.5% shumë herë nuk punojnë disa kujina punojnë, por më në gjithmonë me 0.1. Pastaj nëse nuk bëhet shamull me 0.1, ta zëmë se vëzëshkej me këtë. So dëshiron të mi shqit, maksimum dhe më thonë do i shes. Edhe do e blej këtë kujen, ta zëmë cat girl. Shkon swap. Sisuj, i pranoj se ka njëherë bëhet update dhe më thonë kujini me një shumë kretrej. Shpesh herë dhe më thonë ta bije këtë error, nuk është problemi të kun që këtë error e kam, dhe më thonë përshkak që kam gabu diçka, por shumë herë dëshiron tatimi i blerjes që na e blejmë është ma i lartë, prandaj ne du të arrisim këtë. Për momentin në duhet rriti tek 1.0. Atë shqyrë me 1.0 apo bën, e përvojmë gjithmonë. Nëse s'bën, mundi gjithmonë këtë numri me ndryshu. Shamu nëse ndryshujmë diçka kësisoj, mundi me bëhë dhe 1.0 edhe përvojmë. Confirm. Nuk bën, ok, në regull, s'ko problem fore, shkujmë këtu edhe përvojmë me pass, se s'dujna me dhonë të më thonë edhe shumë paro, prandaj shkujmë swap. Nuk bën, atëhere duhet ose 11 ose 12 që kjo me funksionuar, gjithmonë e provojmë dhe më thonë shqesoj, confirm e swap, edhe ja dhe më thonë fillon e pranon, të rëgëm për afërsirë se so B&B ti kemi morë me këtu, nëse ne e shpenzojmë 396 dolore e 72 cent, atëhere ne i morëm dhe më thonë këtë kojnë që ne i deshëmëru me blejë dhe më thonë i shpenzojmë për afërsirë këtu, edhe të regon se so i merë. Po ashtu të regon edhe fees 2.29, sepse përvun vetëm me 5%. Me 11% në falni. Po diso shkojnë edhe 29%, po nuk ju preferoj të shkojnë 29%, sepse fees do t'jen apo këto transakcioni që i kryin, dhe më honë që i morin përqindin e tyre, mund t'jetë shumë i lorë, pra ndaj më shkojnë me ato në ato mënyra. Qëllimi kësoj edhe mas sport, dhe më thonë kur të klikujem confirm, atëherë unë vetëm kam blerë atë coin, edhe për më shfoq coin-i nga njëherë kam tërgu edhe në një video krej tjetër. Shemë nëse shkon Trust Wallet, shkon në më fani Trust Wallet, edhe klikoni në këtu dy ikonet që është nën bateri, dhe më thonë krohen e djatë si për atje lartë, nëse klikujem atë dy shenjat, atëhere këtu mundi me kërkue vetëm bëni një kërkim të ati koini, shamu nëse bëj cat girl, atëhere kam kësisoj e kam, po nëse nuk e kene atë token, atëhere kretë që anëvojitet është numri kontrotës që kopioni, dhe më thonë për këti websajtet, atë gjeni këtu, kopiuat këtë kopi adres, në momente që kopioni adresën, mundi veç paste ja bëni këtu, edhe mënyrë automatikë shfoqet, dhe më thonë si që sheni little suki nu, litik edhe decimals është 9, mënyrë automatikë shfoqet kjo. Fund fore save e shtyp këtu lart, ndash kjo coin për shkak që kur shkoni ju në foshën e portë e kronit, atëherë ju shfoqet ai coin juve aty. Se nga një herë e shifni që keni blerë coin, por nuk ju shfoqet në Trust Wallet, e për mi shfoq Trust Wallet, atëherë përdor kjo metodë
që të shfoqet ajo, do të thonë, në ekran. Gjithmonë nëse nuk dëshiron njërën prej tyne, atëherë mundi me delete, shambull, vetëm me shtyni kështu, edhe delete, edhe mundi me largu komplet për ekroni. Po ashtu edhe në settings e kije, mund t'ja bëni disa prej tyne off edhe on, ose sikur na i opcioni që keni në iPhone, shambull, në settings ku shkoni kuri, dëshironi disa t'i bëni disabled që mos t'jen të aktivizu, me një të mënyrë është edhe kjo. Kjo është ajo pjesa, por gjithmonë mos harroni se shkoni vizitoni websajtin e tyne. Kur të vizitoni websajtin e tyne, gjithmonë kërkoni për chart. Qëllimi i kësaj është se ju mund t'i shoqëroni këtu chart që janë live, edhe shoqëroni se a ka bler, a ka shit dikush, a ka pasur problem. Edhe gjithmonë këtu janë ato linket, në momentin që klikohet linku të tregon drejt për drejt dhe të tregon për shembull se kur është blerë iCoin, që so është blia kohen në gjitha, se që shenit dhe që 7 minute go, dikush e ka bërë swap, pasta e kanë transferua për shama që 3 ure 19 minute e një kohen, edhe kjo të regon dhe që kjo kohen funksionon, sepse është në regull për momente me gjitha, edhe pasta je ma ki besim dhe me thonë me shku me bleket loj kohili. Se kam vrejtë shumë here për shama që thunë se jo, kjo është falso, nuk po më e gjej, nuk po më e di do më mënyrën se si, po mënyra më e mirë është edhe kjo, përderisa një coin, sepse këta nuk dërgohen tek websajti i tyre, po ky është website krejt tjetër ku i bëjnë submit informacionet e tyre, edhe pasi i bëjnë këtu, atëherë websajti ju shfoq atyre, edhe pra nuk kanë kontroll këta personal, këta që krijojnë coin, por ky website është i veçum nga apo i ndor nga këta që kanë kriju këto coins, e në atë rast për shkakun nuk mund të më mashtru, por shfoqen live gjatë lidhjes, shfoqen live shembull kush blen dhe shet si lloj coina këto. Që të keni ju besim për shembull edhe të investoni edhe dini që investimin që kemi bëu ju shembull nuk ju shkon juve hoq, por mundi me marrë parot në brapshtë kështu me radhë. Gjithmonë shembull kur ju shkojmë te telefoni prap, gjithmonë ju kur investoni në një coin, si në këtë rast shembull kam blerë gjithë ta coin, është hera dytë që po blej nga kjo CatGirl, se qëllimi herën e parë kam blerë, i kam tërhequr pasi që kam marrë një shumë konsiderueshëm nga kjo. Kjo është hera dytë, herën e dytë prapon ne po e pres këtë që deri na shkon ndoshta 400-500 dolar, ndoshta pak më tepër. Në momentin që shkon, unë e të bëj tërheqjen e dytë, edhe do të thonë manipuloj në një mënyrë veproj kështu. Pra dhe ju mund të veproni, nuk do të thotë që ta prit një kës, edhe pse ka shumë kujina, si që shenë me numra marra mendës këtu, nuk do të thotë ju ta prit një që kjo tjetë ndo një shibe dytë apo diçka në gjashme, por veproni duke investuar shembull në momentin që jeni fitim në coin, tërheqni parot ose mund ta lëni vetëm gjysmën e parove në Trust Wallet, pastaj gjysmën e parove në Trust Wallet e investoni në një coin tjetër, ndërsa gjysmën tjetër e tërheqni. Për shembull, kur filloni fillim ju e keni qëllim për me fitu paro. Për fitu paro, ju nëse shteni, nëse futni, do të thonë 150 ose ta bëjmë mënyrë më të lehtë, nëse futni 100 euro në Trust Wallet edhe investoni ato në Trust Wallet në një coin, edhe keni dol ta zëm 400 nga ajo, profitimi është 300. Fitimi i pas gjitha shpenzimeve është 300. Tani 150 mund t'i lëni në gjirollogarinë juaj, 150 mundini me shpenzue prap. Duke fituar, domethënë, mujore mund ta nxjerrni një rrugë të mirë, thëmë vërtetën, vetëm këtë mënyrë. Ky është e procesi që ju duhet me shqyu, po ju vetë investu edhe një kojen edhe pasaj të presës shamull me 2, 3, 4 vjetë. Ndoshta edhe bjen milionshit, por është gjithmonë një pikpyetje shumë e madhe, dërsa kjo mund është me fitu për shamull në ditë, ko kojen që në ditë investon në një shumë shumë të vogël, edhe 3-400 dolar mund të fitu mrena dite, sepse ai shkon lart, i tërheq parot, i merr parot edhe domethën fituve në atë coin. Pastaj mos harroni se nëse vini në domethën Coin Market Cap, mundi me gjetë mënyrë ditore që shkruajmë ne e shqyrim krejt. Nëse shkruajmë këtu recent added, mundi me shqyrim domethën këtu thotë që 2 orë ka dorë ky coin i ri,
këtë edhe mund të ablinë në Ethereum, edhe këtë në Ethereum, këtë që 3 ur ka dollur, dhe me thonë këtë coin, edhe nëse shqyëm dhe mon, ka shku 58.94%, që është jashtëzakonisht një shumë, shumë mirë. Keni edhe tjetën dhe mon që 7 ur, 7 ur, 7 ur, që 8 ur, dhe mon, zdo ditë kemë coina 3. Pra ndaj pëse mësë me investu në ato coina 3, por gjithmonë ndjek në udhëzimin që unë ju thash. Shkoni të websajtit tjune, shqyëni dhe me thonë a pe gjeni këtë CHART apo chart, momentin që e gjeni, klikoni në të, shiqoni statistikën e përgjithshme të hyrave dolave që kanë pas, a kanë pas rishto, a ka qenë para një jove, para dy jove, pa më pasysh. Nëse shihni që hyra ka edhe dola ka, atëherë investoni. Këtë mënyrë këtyre kuinave është kjo. A që din të investon kuina, atëherë investon kësi mënyrë edhe fiton drepe drepe aty në kuina. Por mos prit një shamë sigur. Ok, Shiba shumë e njohur e gjitha, kanë blerë shumë shqiptor, por presin të mund që ajo të bëtë ndonjë milion apo diçka duke shku me 0.01 apo 0.01 cent. Qka gjosat ndoshta mund t'jen, unë besoj vetëm për një qëllim, por me kalimin e kohës t'jeni bindur për shkak që kuina dolin njerëz e kënë shumë, atëherë me kalimin e kohës ndoshta do i hup edhe emri Shibes komplet. Qëllimi kësaj që thamë ne, ndoshta edhe jem gabim, shpresoj që të jem gabim, por këtu për shkak që kuina dolin ndryshe dhe shkojnë hecën shumë lart, në shumë herë Shiba kanet një stabile kanet, por është gjithmonë aty sillet pe 5000 deri në 6000, nuk shkon më tepër. Po them 5000 diçka deri në 6000 e një numër tjetër. Edhe nuk është mirë ajo se ne kemë mësu dhe më thome po shiben 10.000 plus tani që nuk hecen po ka ngesë aty, atëhere jënë diso shpresa që diso i përmendin e për internet shambull se do të indeksuat në Robinhood, do të indeksuat në websajtet shumë të fafshme ku miliona përdorues janë, por të pritet ajo është një pritje e gjatë. Pra ndaj nëse dëshironi për ashtu, mirë është me lënë një përqindje shamëll të shibës, por përqindje tjetër mundin me shit, ose me investu një një kojnë tjetër. Pra, nuk o nevoj ju so her keni dëshirë të investoni një një kojnë tri, ju me shtue paro prej gjiro logarisë bankës drepe drejt në BNB, apo në Trust Wallet, e pasaj për Trust Wallet ju me investu një coin. Ju mundi njëtin coin, mundini me, edhe për të shkojnë e tani, do t'ju spjegoj se si bët kjo. Okej. Vetëm po kyqem, shqyqojmë, okej. Pse ne kemi disa paro shemëllë këtu, nëse shqyqoni dhe me honë në telefonin tim, Smart Chain kam parafrasisht 401.59 dolar, dërsa në Cat Girl Pro i kam dikon 68.92, ka qenë më lartë, ka qenë, po ka zbrit pak, edhe gjithmonë e pras dhe me honë që të shkoj kjo më lartë. Okej, tani nëse dëshiroj për shamë Cat Girl une me ndryshue, me investu parote Cat Girl që i kam në një coin kretri, kreqa më duhet shamë me shkue tek një browser, mund të apërdo një browser në jo, që fardo që keni. Pasta e shkujmë gjithë mund CoinMarketCap, mundi me përdo e website tjera, pa asë një problem. Shkujmë, kërkujmë për një coin, për momente nuk dëshkej me search, bo dëshkej me logon e tyre drepe drejt, shqyqujmë këtu, mundi në custom, dhe me thonë me shkue, në telefon shfoqen pak më ndryshe, po të azëm se kemi gjithë një coin, hajde do shkujmë vetëm do klikoj, kësisuj, edhe shkuet kopjuet kontrota, si gjithmonë, kopjuet kontrota, pastaj ne do shkujmë tek PancakeSwap, e shqyqujmë dhe me thonë se koini a mundet me ndruhe me PancakeSwap, sepse ka disa koin që s'mund shme ndruhe fore, po do të me Ethereum me gjitha tjera, nëse po, është kolaj dhe me thonë, si shkon në fund të website-et, e ki atu të rëgën dhe me thonë se a bën me PancakeSwap. Për momente kjo nuk bën, shamë është me Uniswap, po mund të gjim një coin tjetër që është me PancakeSwap. Ja, kjo dhe me honë është, po këpjuhet gjithë mund kjo kontrota këtu, që kjo është e kontrota që këpjuhet, vetëm bën copy, edhe shfoqë që këtu copy dhe mund që është këpju, mirë është tani, ne shkujmë këtu në PancakeSwap,
dhe spori gjithmonë nëse ju shfoqet që nuk e keni konektune, ju i mundi gjithmonë me konektu këtë. Shkojmë të Trust Wallet, dëshirojmë të pranojmë Banking Sport që të na bëj që të konektuohet me Trust Wallet, sepse do ta bëjmë transakcionin ose do të ndrojmë këto coins. Në fani, pastaj neve na vjen të shkojmë prap këtu. Tani kemi këtë gashme dhe thot, a dëshironi prej Binance se mi transferu këto pore apo mi me blenja e coin krejt tjetër. Nëse coinin e keni këtu në list, është mirë, nëse keni mundi edhe me shkru me emër për shembull, të shkruaj BNB pa marrë se shembull apo diçka ngjashme. E kemi, nëse nuk e keni, atëherë kopjoni atë kontrollën paste që e kishim më parë, edhe ju del këtu Doge import, edhe gjithmonë thot anyone can create a BEF20 token or BSC with any name including creating a fake version of existing tokens and token that claims to represent projects that do not have a token. If you purchase the arbitrary token, you may be unable to sell it back. Nëse e bleni, do më thonë, ju mundi me pos problem që ta shqitni atë. Unë e kuptoj këtë, por nëse ju i bëni kërkimet e duhura, kjo është vetëm një mesazh që vjen një alarm që shpjegoj juve që keni kujdes, do më thonë, çfarë lloj kujini është problemi. Nëse jeni sigurt me këtë, atëherë I understand, e kuptoj, do më thonë, gjitha këtu. Edhe mundi me shqyu view and base scan, mundesh me shqyu BSC scan, komplet këtë, se a kam bo transakcione gjitha mundi edhe për mas telefoni, por mas mirë të është dëmohën e laptop, kompjuter, që sepse keni opcione madhë moja dhe mundi me verifiku. Import, edhe po dëshirujmë për shamot pi CatGirl me transferue disa paro, ju shfoqën pastaj një Doge, edhe mundi me bleje për shamot Dogecoin prej këtyhit, vetëm presin do në shfoqet kjo, maksimumin po e shkruj shtu, ja, klikojmë në swap, pastaj confirm swap, po nuk po dëshiroj që ti kaloj këtu, po gjithmonë nëse shek këtu ju tregon për shembull që kaç koina pe CatGirl do ti marrni pavarësisht 240.55 për momentin. Dogecoin është shumë më madhe se CatGirl, sepse kjo ka 0.0000 edhe pastaj fillon ta zën me 4.000 diçka apo 6.000 diçka, ndërsa kjo është vetëm 0.26, më duket ka qenë diçka në 6.000. Prandaj Dogecoin është më e madhe, por ky është ai procesi. Pranoj gjithçka, confirm swap i bie kur ti e konfirmon ndrimin e këtyre coinave. Prandaj në momentin që i bën, fillon të ndrohet edhe pastaj dëmon kjo shitet apo ndrohet edhe nuk i mundësi me kry ato ku ka qenë, përveç nëse dëshiron prap me bo një swap duke ndru tash në vend që ta ndrujmë CatGirl with Doge. Ne mundemi për shembull anasjeta mundemi me bo Dogecoin me konvertu në CatGirl e kështu me radhë. Pra këtë mënyrë ju s'ko nevoj me shku me mor paro prej gjiro llogarisë, po mundi përdor ato paro që keni brenda në Trust Wallet që me i konvertu ato përmes PancakeSwap. Edhe ky është ai procesi domon që bëhet shumë i kollajshëm edhe shumë i thjesht. Shpresoj që ju kam ndihmuar edhe herë, faleminderit shumë. Disa prej juve po ndoshta prej harresës nuk po bëni subscribe, ju lutem shumë bëni subscribe sepse do krijoj video shumë tjera, qoftë për këtu, qoftë në për marketingin në përgjithësi, por fitimet ju thënë vërtetë fitime më të mëdha se me koina asnjëherë apo cryptocurrency asnjëherë nuk ka mujtë me vrejtë që mush me posë me qëka tjetër. Prandaj ja vlenë, jashtë zakonisht, sepse brenda ditë dhe me thonë, nëse din me investu e në cilin kojë me investu, mund është brenda ditë dhe me thonë, me nëzirë 300-400 dolar, 500 dolar, varsësht dhe me thonë prej kujinës e so ecë, so shkon lartë, prandaj, ju sugjeroj dhe me thonë, që të rëshqoni vitë dhe mija, sepse kam edhe shumë për spjegu, por nëse keni pyetje, mos hezitoni, pusht, dhe me thonë, shtroni. E di që shumë edhe pyetje keni bën Facebook, jashtë zakonisht, do t'i shkoj edhe një ditë e të lezoj se cilin për tyne, atë i kthej përgjigje, por ma shumë, dhe me thonë, koncentru në YouTube, për shkak që kam edhe vetët, i shqyqoj, dhe me thonë, vetët, po edhe i shqyqoj edhe komente që të përgjigje atyre. Ju falenderit shumë, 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 shumë edhe herë për shqyqimin e kësoj video,
Ju uroj shumë suksese edhe prapë, nëse keni pyetje, edhe mos harroni të bëni subscribe. Faleminderit shumë, dëgjojmë vite të tjera.